Njihuni me gruan me mjekrën më të gjatë në botë. Jemi mësuar të shohim meshkujt me mjekra, por jo dhe femrat. Këtë rekord e mban një grua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e quajtur Vivian. Ajo kur ishte 7 vjeç, me insistimin e babait të saj, e hoqi mjekrën për herë të parë. Pa menduar se ajo do t'i rritej pastaj vazhdimisht. Pas 4 martesave të dështuara dhe vdekjes së nënës së saj në vitin 1993, Vivian ndaloi së hequri mjekrën dhe rritjen e flokëve. Kur ekspertët e ekipit të librit të rekordeve Guinness i matën asaj mjekrën në vitin 2011, e kishte të gjatë 25.5 cm. Mjekra më ndihmoi që të marrë një vend në librin e rekordeve Guinness. Më dëshmoi se mund të isha protagoniste. Kjo më bëri që të mendoj edhe unë se kam një shans në shoqëri, ka thënë Vivian.